Mirëmbrëma të ndëruar televizionistë të Radio Televizionit Adrianet. Jemi në emisionin Adria Sport dhe në minutazhin e këtij emisioni do të flasim për një sport i cili quhet edhe sporti burror, është pikërisht sporti i boksit. Për të folur rreth këtij sporti, sukseseve, medaleve dhe kupave të cilat ekipi i UTS ka fituar, kam të ftuar në panelin tim profesor Jan Nano, trajneri i UTS Mirëmbrëma, njëkohësisht trajnerin tjetër Elton Kikri Mirëmbrëma, si edhe boksierin me cilin na vjen me medalje dhe me kupë sonte në emision. Ardit Bojqi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Pa unë burko, duhet të nisë me profesorin dhe trajnerin Nano, i cili dhe nga tregojt diçka rreth aktivitetet kampionatit fundit, i cili zhvillua në Shkodër, ku ekipi të UTS doli me morë disa tim, doli me disa sportistë kampion, njëkohësisht edhe sportisti më i mirë turneut, dhe me disa medalje. Për sa më nga thonë diçka rreth, më të mbërin tablo rreth këti aktivitetit dhe qëfar të UTS arriti dhe qa punë dheshtë që të shkonde dhe këtu. Në radhë parë ju falenderoj për ftesën këtu dhe për të na prezentuar edhe me publikun që ndoshta nuk është ndjekës i rregullt të sportit boksit. Në vitet e fundit kemi krijuar një traditë mjaftë mirë duke vajtur pothuajse në çdo aktivitet me të gjitha grup moshat me synime të qarta për titull ose minimalisht për vendet e para. Edhe në këtë kampionat ishim përgatitur fort për të marrë vendin e parë, le të themi kështu. Së bashku me kolegun kemi bërë një punë, unë besoj mjaftë mirë duke rritur jo vetëm pjesëmarrje në palestrën në përgjithësi, po edhe cilësinë. Që mos ta zgjat shumë në këtë drejtim, le të flasim për aktivitetin e fundit. Me 18 vjeçarët ne kemi disa boksierë mjaft cilësor, dhe duke u bazuar në këtë kemi krijuar një grup shumë të mirë. Në aktivitet u përfaqësuam me 6 boksierë dhe në këtë aktivitet kishte një pjesëmarrje mjaft e gjerë. Ishin 9 ekipe pjesëmarrëse. Rivaliteti përgjithsisht ishte ndërmjet ekipeve të Teutës, një ekip privat i Tiranës, Arena Boxing Club, dhe vllaznisë së Shkodrës. Ndeshjet pak a shumë po shkonin ashtu siç ishin planifikuar. Boksierët tanë që janë disa nga më cilësorët në Shqipëri dhanë patën një performancë mjaft të mirë. Në momente, emrat për publikun? Në urdo. Emrat e sportistëve për publikun pasi. Edhe kjo është ndoshta më këta janë ato që cilët kanë mëritën kryesore. Sigurisht. Edhe aty dëshirojmë edhe ne që të përqendrohet vëmendja. Atëherë do marr nga pesha më lehtë, le të themi këtu që është Sergio Kikri. Ai është për vitin e dytë radhazi me këtë grup mosh kampion, pra është një kampion tashmë i konsoliduar. Kemi Ardit Boricin që është këtu në panel me ne. Arditi jo vetëm që fitoi, po pati tre ndeshje mjaft të bukura dhe për këtë meritoi edhe kupën e boksierit më të mirë. Le të themi që edhe këtu kemi krijuar një traditë, pasi edhe vitin e shkuar në këtë kampionat kupën e boksierit më të mirë mori një. Arditi është 3 herë kampion, është nga të paktët që ka përfaqësuar Shqipërinë në kampionat botëror vjet për moshat. Ka një përvojë mjaft të mirë. Dhe është nga boksierët më premtues. Nuk është e rastit që edhe kampionatin e shkuar me 16 vjeçarët jo vetëm që fitoi, por mori edhe një titull boksieri perspektivës. Që më sa duket pas ka qenë i denjë sepse po vazhdon kjo perspektivë, domethënë këtë vit mori boksieri më i mirë. Duhet të përmend edhe boksierin tjetër, kampionin tjetër ton, Muhamet Mema, i cili ishte le të themi rival i Arditit për këtë kupë, pra vajti me vota nga komisioni që caktonte kupat aty. Në fund e mori Arditi edhe për arsye të ndeshjeve të forta, ndërkohë që Meti ishte fituesi kupës i vitit kaluar. Kjo na bën dhe krenar, ndonse humbëm kupën për disa pikë le të themi se me kampion ishim njësoj me ekipin e Arenës. Të vetmit që ishin pretendent për kupën ishin boksierët tanë. Kjo është një arritje. Kjo na le të besojmë që cilësia është. Fakti që ka marrë disa titull dhe disa vite të rjeshtë, thotë që ekipi i UTS e ka aktuar në traditë dhe ndoshta pak nga pak po kthen një monopol tek pjesën e sportit, pavarësisht rivalitetit. Edhe djemt të cilët shpallën kampion nuk është rastësi apo. Po, synimi ju realist është prej disa vitesh, ky është së bashku me kolegun, me Antonin, ne kemi bërë një plan afatgjatë, le të themi kështu, para disa vitesh. Në këtë plan janë edhe synimet, objektivat që kemi dhe mënyra se si do arrim. Besojmë se po shkon ashtu si duhet. Nuk është e rastit, le të themi, që kampionatet e fundit
Ose i fitojmë me grupë moshat, ne jemi realisht kampion kombëtar për këtë vit me 14 vjeçarët, vitin e shkuar ishim për 16 vjeçarët. Këtë vit që të arrinim ne të humbisnim titullin tek 16 vjeçarët, u desh të bashkoheshin 4 ekipe për të përfaqësuar Shkodrën. Dhe në fund Shkodra e mori vetëm me një kampion më shumë. Ekipe të Shkodrës apo edhe të Jo, dy ekipe të Shkodrës, pra vetë Vllaznia dhe një ekip privat dhe dy nga Tirana. Lejohet kjo gjë? Lejohet kur bëhet në kohën e dur. Do më thënë, kur deklarohen në muajnë që është saktuar për të deklaruar federimet, do më thënë, shkruar kalimi i sportistëve nga një... Gjithës si e rëshumë fair play nuk është bashkon disa ekip për një ekip. Nga anë etike ndoshta nuk është shumë e sakt, ose le themi rivaliteti drejt për drejt nuk është ai i duhur, pas nuk del tamam në pa ashtu si duhet puna, megjithatë ne jemi të kënaqur edhe kështu. Në fakt doja të kaloja tek Boriç, por më parë të pyesim profesor Kikrin rreth sepse u përmend pak më pak disa sekonda më parë që ky po bëhet investime, po punojmë dhe është sport i cili ka perspektivë. Si është ajo temi, sa është masiviteti i këtij sporti në Durrës, sa janë kërkesat dhe a jeni të kënaqur me punën që bëhet nga ana themi edhe e sportistëve, por dhe atyre kërkesave që kanë. Mirëmbrëma edhe një herë tjetër, faleminderit për ftesën. Masiviteti i palestrën tonë është shumë i kënaqshëm. Ne kemi rreth 4-3 grupe në ditë që stërvisim, nga moshat 12-14 vjeçare, që janë rreth 20 veta që stërvisim në ditë. Plus mosha tjetër 16 vjeçare që janë rreth 15 veta dhe të rritur që kalojnë të rriturt. Vitet e fundit në qytetin tonë është shtuar dhe kërkesa për sportin e boksit. Shikojmë që kemi edhe kërkesa dhe nga prindit dhe nga vetë sportistët dhe vetë nga të vegjit që afrohen ke palestrë dhe kanë dëshirën të punojnë në boks. A duke pas parasysh edhe është deri ku quhet sport i rënd, pavarësisht se ndoshta sipas statistikave nuk mund të jetë sport, nuk është sport, edhe pse shqivet si shumë i dhunshëm, ndoshta sport i cili ka më pak dëmtime, por a është kjo a kanë si ngjërs apo ndoshta psikologjik më shumë kryse po të vazhdosh sportin, ke dëmtime, do vritesh më radh. Deri diku kjo është edhe psikologjike nga prindrit. Realisht sporti boksit, nëse ka profesionist në kokë dhe realizohet ashtu me profesionist në kokë, me kokore, me doreza, nuk ka asnjë lloj dëmtimi dhe nëse keni atë rënje ke koka që dhe programin e boksit e realizon ashtu siç duhet, nuk ka asnjë lloj dëmtimi sporti boksit. Edhe ato është diçka në këtë pikë ka një shprehje që thuhet për shembull shohim në stadium kur ndodh një përplasje ato në stadium nuk thyen në ring. Realisht nuk din një gjë shumica që ringu është vendi më i sigurt në botë. Pse do të thoni? Sepse e para ke vetëm një rival përballë, të cilin ti e di që është aty dhe e di se çfarë do të bëj, di si të mbrohesh. E dyta ke një gjyqtar, një arbitër, i cili si pikë të parë të vetën ka mbrojtjen e shëndetit, pra ndërhyn gjithmonë. Dhe ç'është më e rëndësishme ke dy persona në cep që në çdo moment kujdesen për shëndetin tënd. Pra çdo gjë është e programuar, çdo gjë është e detajuar. Nuk ka, domethënë është i vetmi vend në botë ku nuk mund vi dikush nga mbrapa të bezdis apo të godas, të provokoj, çdo gjë është ball për ball. E kuaj që ka dhe ana pozitive është në fund të ndeshjes se të dy sportistët japin dorë njëri tjetrit, pavarësisht grushtave që mund të kenë dhënë apo marrë. Po pikërisht kjo është ajo që e bën të sportin e boksit shumë të veçantë, sepse përveç arritjeve fizike ka të ndërtimit të personalitetit. Sportistët njihen ndërmjet tyre, sportistët e dinë që realisht kundërshtari nuk është ai që është përballë, por vetja e tyre është se si ata do ndërtojnë veten, se si do burrohen, si do shikojnë arritjet e tyre, prandaj edhe në fund përqafohen, sepse kanë qenë le të themi partner të ndërtimit të diçkaje, të arritjes së tyre, le të themi të përpjekjes për përsosmëri. Shumë bukur kjo pjesë. Tani kemi të kampioni. Është tre herë kampion kombëtar, është pallo kampion perspektive, siç thotë profesori, ka marrë pjesë në kampionatin e moshave në Rusi. Ndërkohë që në këtë kampionat është pallo dhe sportisti më i mirë i turneut aktivitetit. Ardit,
jeni moshtre, keni marrë disa tituj, ndërkohë që në të fundit keni, pavarësisht jeni moshës së re, keni ngaruar me një moshën pak më të madhe se ju. Ndërkohë që jeni shpallë kampion. Na thonë diçka rreth arritjeve, por dhe asaj dëshies, pasionit që ke për këtë sport. Dhe të tjerë, për pse keni zgjedhur pikërisht boksin dhe jo një sport tjetër? Shëndetje edhe njëherë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni pjesë. Unë në sportin e boksit jam që fëmi, që merem që në moshën 3 vjeqare më thosha dhe boshën boksier, tu pa në televizor, shifshëm Tyson, këto që kam pasqen jutit e gjdo kujt që e ka dëshirë sportin e boksit. Në moshën 10 vjeqare fillova të shkosha në boks, parvashisht se familja nuk e kishte dëshirë që më të shkosha, nuk më lejoshin ose mësën shpi që mësë mësha pjesë në boks. Unë kisha një vullnet shumë fuqishëm për të fillu sportin e boksit. Tashi, kur fillova tu i sjell medalje, kupa në shpi, fillon të ndru, të ndru mendimin për mu. Shumë pak vim shofim, po, dhe fillen. Shpeson që me këtu kupa që ke marrë dhe medalje, ti afrosh sa më shumë, apo jo? Po. Flasim. Në këte kampionat, si e pe nga si sportist, pa si të njëtë në flasin, jam pjesë e brendshme, po nga jashtë si e shofin nga jashtë, ndërsa ti ke përjetu brenda në ringë sfidat, ke përjetu brenda në ringë të ime ato përplasjet, si ishte kjo kampionat ka si me të sotë në shkuar? Kampionatin kombëtar me zi e presim se herë në vit në vjen mundësia, kemi pak emocion para kampionatit, kampionati ishte me rival shumë të fort, unë pata 3 ndeshje, shorti mra ashtu sigur ta kërkoshim, nuk e gjeshim atë short, mëra shumë short i mirë. Ditën e parë pata i boksier të fort, mirë. Ditën e dytë pata akoma më të fort. Ditën e tretë më lecu pak boksier. Se ati ashtu i ra erdi shorti dhe u shpara kampion. E kishë më të vështirë së bë boksier tjetër? Po. Realisht. Realisht me arditin kërkonim që të kishë sa më shumë deshë. Duke pasur besim në arritje dhe në shpërbitin që është bërë. Ndërkohë që kur janë boksirë më të rinjë, themi të bjeri shorti pak më i mirë, ndo është të rivali më i dobut, me këtë prisëm të kishtë samë shumë deshje dhe mundësisht përbalje më të mira. Patë edhe një fakt për këtë kampionat, që e vështirësoj pak punën tonë, pasi arditi u aktivizua një kategori më të lartë, sësa ishte planifikuar, pra pesha e ti trupore ishte 58 kg dhe ne synonim 56 kg kategorin, kur e pam që në vënd që të bindë të poshtonte dhe ne nuk jemi asë njerë kundur shëndetit të sportistit, pra që ta detyronim të ullëte në pesh, dhe atërë morëm një vendim së bashku me kolegun, me Antonin, dhe vendosim që të ndeshet aty në peshën 60 kg. Dhe realisht ishte një test shumë i fort për arditin, sepse edhe pesha bënd të vetën, do më thënë të përbalish me kundërshtar që janë disi më të mëdhenjë se ty në trup. Kikri, duke qenë se arditi dhe djemë tjerë janë shpallur, kanë marrë disa tituj, janë shpallur kampion, janë moshë re dhe ka disa vitit cilit e majnë të tituj. Cile është perspektive e këtyre djemëve dhe ekipit të të udës, më sakt? Ekipit të udës ka për perspektiv daljen kampion dhe me tritur, si me thënë. Ne kemi disa boksier që i kemi punuar rrëth 4-5 vjetë. Gjithë më për 5 atleta, po ja? Kemi dhe peshat leta dhe peshat mesme. Është bërë tradit që qytetit Durrësit peshat e leta i ka gjithmonë kampion, si dhe vjetë në 2015 në kena qenë ekipi me i sukseshëm, nga palestra nga dalë 16 kampion. Këtë vit perspektiva është dhe ta te kalojmë masa e kampionve dhe të dalim kampion me të rriturës. Cilë është kampionë me sukseshëm, pavërësisht nëse kene qenë një trenjabëja i klubit të autës? Në të vitit e fundës, që ka dalë nga palestra e... Kampioni me sukses shumë. Kjo është pak e vështirë të thuët, sepse... Nga që kemi rrëth 16 kampion... E realisht kemi shumë kampion, në mund temi disa nga kampion me sukses shumë. Sepse nëse do veçonim dikë, atër e i bje që... Dashur pa dashur do ullim dikë tjetër, jo kjo për... Për mos ta ullur nga në psikologjike, po sepse realisht janë, në këtë moment janë pothuajse në një shkallë suksesi. Pra kanë dalë nga 2-3 erë kampion kombëtar, ose ka dhe 4 ose 5, po që janë paka shumë.
Ne kemi dy kampionët kombëtar aktual me të rritërit, që janë Klevis Vrapi dhe Ardit Murja. Këta dy janë dhe rival ndërmjet tyre, sepse her pas here mbashkohen në një kategori, siç ka ndodhur në Kupën e Republikës vjet dhe ndeshin ndërmjet tyre duke dhuruar spektakël. Kemi në kategoritë më të poshtme Muhamet Mema, që është realisht edhe tani kampion, Ardit Borici, Sergio Kikri. Kemi kategori më poshtë, që është Arbion Lazimi, i cili ishte pretendent për të vatur për kampionat evropian. Kjo është një tjetër temë që le të themi kështu na pengon në zhvillim. Gjeljan Rajku, Edmond Murja, janë dhe disa tjerë, po flasim këta që paktën i kanë bërë mbi një herë kampion. Folët pak më parë për pengesat. Pse mos i themi këtu edhe këtu pengesat apo problemet që ka, duke qenë se ne folëm për rritje, folëm për suksese, folëm për medalje, tituj, kupa, por që sa e lehtë apo sa e vështirë është të arrijën këto tituj dhe ka problematikë sporti boks, duke qenë se kanë në durës, kanë ardhë, themi, disa medalje dhe kupa, sa mbështeten këto sportistë? Jo themi vetëm anën financiare, një rrogë apo kujtën që mund të caktoj bashkia apo një detyrim përkatëse. Për fatin e keq, me një fjalë mund të themi kështu, vetë shteti shqiptar paguan vetëm kampionët e të rriturve, që është një rrogë minimale, ndërsa kampionët tjerë që janë U18, 16 dhe pionerët nuk mund të financohen ose të paguhen ose të stimulohen me diçka të vogël. Sot garën me që ne tarrat personale. Garë, po, atë do dilsha, ne garët i presim edhe shkojmë po me makinat tona, me shpenzimet tona. Dhe kjo u bërë 2-3 vjet që ne kemi këtë pengesa. Ka edhe diçka tjetër që ndoshta është edhe më madhore akoma, sepse sigurisht i paraja e drejt për drejt është mbështetje, por ka dhe një problem që në pengon akoma më shumë, se le të themi që pasioni tyre bën të mundur që të vazhdojnë, të përpiqen, pak të nderi në një moshë 19-20 vjec, a rinë të ndjekin dhe pa shpërblimet më dha. Por është ta mund ke talentin që s'ka mundësit. Por, pikërisht, dhe përveç kësaj është dhe problemi që arrin maksimumin e mundshëm që mund të arrim këtu me përpjekje tona, dalin kampion kombëtar, që të zhvillojnë më tutje, ka nevoj për një mbështetje minimalisht për të arritur të shkosh që të ndeshesh në rajon dhe pas taj me gjërë. Pra, nëse ne nuk kemi mundësi që të ndeshemi në arenë ndërkomtare, kush do jetë motivi tyre, në basi dalin 2-3 erë kampion komtarë. Kjo të temi s'ka mbështetje financiare, po ndoshtë edhe problematika të, këdion, temi të tila si mos koordinim apo nuk dërgojnë kërkesat apo këtë dhjën qëfar dhëmë për kampionat të tila? Jo, kryesisht është nuk mund të temë drejt për drejt financiare, është edhe financiare, është edhe paqartësia ligjore, këtë më kujti takon që të ti mbështes këta, është ndoshta mungesa interesit përgjithshme, sidomos në qytetin e Durrësit, sepse kemi rastin konkret në Shkodër ku investitorit janë të shumë. Ndërkohë që në Durrës, për fatë keqë nuk është po, se mbështesin. Federata ka një budget të caktuar që me të mbështet aktivitetet kombëtare. Sigurisht është pjesë edhe federatës, pjesë e përgjegjësisë dhe federatës, si nuk mund se kur ka një talent të rallë, si që përmënda pak më parë Arbion Lazimin, i cili është pranuar për gjithve që është talent, në një aktivitet që patë në Malëzija arriti të mbylli brenda raundit, ndeshjen do të hedhin nokaut kundërshtarin e vet nga Serbia, po ashtu rivalizoi denjësisht në një kategori më sipër edhe me një kundërshtar mjaft të fortë nga Bullgaria. Pra, ishte çdo gjë gati që ai të shkonte të paraqitej në kampionatin evropian. Cili ne medalje? Ne synonim që do sillte edhe medalje, por akoma edhe nëse nuk e sillte, do e sillte vitin tjetër sepse ecuria është e tillë. Ndërkohë që nuk ju dha kjo mundësi. Pra këtu është edhe përgjegjësi, le të themi, e federatës, që nuk bën planifikimin e duhur sipas meje, por ne përgjegjësisht shikojmë çfarë ne mund të bëjmë. Pra këtu dua, le të themi, ta hedhim përgjegjësinë dhe mbi veten, kur them mbi veten, jo ngushtisht mbi stafin e trajnerëve, sepse ne po shkrim jetën aty, nuk është se po lëm në një mangut, ajsa nuk po shikojmë asnjëherë të kemi një përfitim, le të themi, nga gjithë kjo punë. Por do të thosha që ndoshta besoj unë mund bëj diçka më shumë akoma edhe nga institucionet vendore, le të themi, për të mbështetur këta sportistë. Nuk po kërkojmë gjë tjetër, vetëm të ndeshemi. Pra nuk po themi
afrohuni të na jepni lek. Afrohuni të na jepni mundësi që të shkojmë të ndeshemi. Po klubi i Teutës? Atëherë, me klubin e Teutës, realisht, nëse flasim si marrëdhënie personale, marrëdhëniet janë shumë të mira. Nëse flasim në mbështetje, e vetëm mbështetje është kjo që përmendi kolegu pak më parë, që klubi mundëson ato trajtimet ushqimore që nuk janë rroga, se po të ishin rroga dhe ishte mirë, por janë trajtime ushqimore për sportistët elitar, ku me elitar ligji përcakton vetëm të rriturit, pra nuk përcakton perspektivën, dhe nuk mundëson dot asgjë më shumë. I kuptojmë për faktin që janë ndoshta të lidhura nga ana ligjore që nuk mund të jepen dieta, nuk mund, por ndoshta ka ardhur koha që të ndërtojnë strategji më të mira, ndoshta ka ardhur koha të trokasin në përdyer në kuptimin qoftë bashkisë, qoftë sponsorve, në kuptimin sepse Durrësi ka shumë biznesmen, ka një potencial të madh që është sporti i Durrësit. Të gjitha këto. Ato marrëdhënie të mira që keni sa personale. Nuk mund të themi nuk mund të përdoren apo të shfrytëzohen, por që deri diku ekipi, klubi ka mundësitë edhe si atë që thatë ju gjej sponsorat të ndërhy, pasi janë një ndjen kampion dhe në momentin që shkon një turne me të ardhat familjarë dhe pasi janë moshe e rrezë dhe asë njësë punon në malje. Po, dhe është një sforcë e sa dhe rëdite, familja nuk ka dashur më partë në qoj, ndoshta nga prej sportit dhe sportit rëndë, po që duke lërgujt edhe shpenzimet, apo dhe ato dietat, kampionate që zhvillohen jashtë qytetit, ato që mund të jetë që ka marrë pjesë në kampionate ndërkombëtare, është edhe sforcë ekonomike. Ashtu është. Si ekip, mi firë mund të marrim pjesë rreth 7 aktivitete në vit, edhe çdo aktivitet ne detyrohen me natën tonë, me shpenzimet tona, me hotelin, me ushqimin, me gjitha. Për jesë ishë, do më, isha dhe zhvillohet kampionate në Durrës, mësë kemi shpenzime. Realisë, e përmendi kolegu për naftën, po është pak me madhe, duhet të theksoj këta. Sepse ne, në sportin e boksit, aktivitetet bëjmë me sistem grumbullimi, që do thotë, ne jemi detyruar të rrim 3 ose 4 net në qytetet të ndryshme, ku brënda hynë hotelet, ngrënja, në kështu me radhë, dhe transporti, dhe këto në shkojnë minimalisht 800.000 lek dhe 1 milion shdo aktivitet, të cilat ka raste që disa nga shpenzimet i mbulojnë vetë sportistët, ka raste kur ata janë, le temi, dobut ekonomikisht dhe nuk mund t'i detyrojmë, dhe atëherë përpiqemi të dy së bashku të mbulojmë shpenzimet. Prandaj thash pak më parë që dhe kështu siç e shikojmë ne, po bëjmë maksimumin e mundshëm, sepse realisht çdo gjë që fitojmë, le temi, kështu nga puna si trener, që janë minimale realisht, i hedhim po përsëri aty për të mësuar. Ata pas janë ndjem se cilët marrin titull, janë ndjem kampionë dhe të themi Financoj trajnerit për sukseset e sportistit, është kënaqësi personale e trajnerit, pasi është puna e tij, por që gjithsesi edhe të financoj është... Vjen një moment që bëhet e lodhshme, faktikisht, dhe përveç të lodhshme është problemi që bëhet penges. Ne janë larguar jo pak sportist, vetëm për faktin që nuk u japim dot mundësin të shkojnë për aktivitete ndërkombëtare, pasi aty realisht është... Atë është më të vimi, pra është, themi, pyqësimi kryesor, ose sa do titull të marrësh në Shqipëri, ngelesh në kuadrin e kampionatit shqiptar, po do ndeshësh 3-4 herë të punë me po ato persona, sepse po ato sportistë janë elitarë. E ka shumë. Që ajo, jo vetëm ju, por edhe, themi, klube tjera, kanë bërë kërkesat posaçme për financime, për qoftë federatë, qoftë në ministri, apo edhe në temi zyrat për kacet e bashkive? Mënyra e funksionimit të klubeve në Shqipëri, për fatkeq duhet të theksoj që klubet sportive në Shqipëri është institucioni i fundit që na ka ngelur nga sistemi komunizmit, sepse realisht funksionon po njësoj, nuk po flasë thjesht për klubin të UTA, po për gjithë klubet sportive, shumë sportse në Shqipëri, dhe mënyra e funksionimit tyre nuk lejon shumë gjëra. Pra si thash, ata janë të detyruar ligjërisht, le të themi kështu, vetëm të mbështesin me trajtimet ushqimore, ndoshta të mbulojnë një shpenzim transporti her pas here, që akoma edhe ajo po bëhet gjithmonë më vështirë, ndërkohë që nuk mund të zhvillohen edhe të ndjekin ritmet e sportit modern.
Pra si thash unë para disa vitesh bashkë me kolegun vendosëm të bëjmë një plan afatgjatë, me synim goditjen në kuptimi që të sjellim ekipin të UTA në rangun më të lartë, mund të marrim titullin kampion po të thuash në gjitha grup moshat. Edhe ky plan po vazhdon, po zhvillohemi, po vjen një moment që ti nuk mund stop. Ta ndjekësh më tej. Fjala vjen, ne kemi kërkesa nga shumë vende të rajonit. Jo më larkë se këtë javë do të shkojmë në një turne në Prizren. Prizreni për fatë mirë është afër dhe mund të ambulojmë, po kemi refuzuar oferta që janë pak më largë, për shembull në Bosnjë, dhe gjithsesi janë afër këto. Imagjinoni nëse do duhet të shkojmë në Gjermani ose në Itali. Dhe që të mund të vazhdojmë më tej këtë zhvillim, le të themi kështu, në shpikërisht këtu nevoja thelbësore do të thosha unë, pra nëse do të ketë qoftë nga institucionet dikush që dëgjon apo qoftë nga biznesmenët vendor, le të themi për krenari vendore më shumë, sepse kur përmendet emri Teutës së Durrësit, nuk përmendet emri as i Janit, as i Enit, po Teuta e Durrësit, pra është Durrësi që po bën një rrugë të suksesshme. Dhe nëse dikush mundëson këto, unë besoj se arriti do jenë shumë, shumë më të lartë. Kikri, përmenë në disa janë, në fakt janë problemë të tika dhe janë për të shesua këto, po që avashtisht këtyre, se jështë gjithë din, këto i vuani dhe i përjeton ju, ndërko që pjesa që e shikon dhe është e jashme nuk i di këto probleme të tika që keni, du të kaloj të kjo, të një pikrish pjesa e jashme. Sa masiv është ky sport themi në ndjekjen dhe sa popullor është në themi në pallatin e sportit ku zhvillohen garat. Për fat keq sporti boksit siç dihet që është sport pak agresiv. Kërkesat nuk janë dhe shumë të larta ose shikueshmëria në pallatet e sportit. Kjo ndoshta vjen edhe nga mos menaxhimi i saktë i federatës në lidhje edhe me televizionet. Ndërsa me marketingin që mund të bëhet një ndeshje, një turneo. Pikërisht dhe marketingun e ndeshjes. Ishte një aplikim i veçantë në kampionatin e të rriturve, ndërkohë që vetë presidenti i federatës dhe klubi Vllaznia, se në Shkodër u organizu, bërë një eveniment shumë të bukur, duke futur brenda dhe këngëtar edhe humorist, dhe u bë një eveniment shumë shumë i bukur. Aty ishte edhe masiviteti që se këshim pa për vitesh pallatin e sportit të Shkodrës, full fare, shumë persona. Ardit, mbështetje thatë që mbështetje financiare profesorat thanë që s'ka. Mbështetje tifozë dhe diku është jo shumë kënaqshëm. Vetë personalisht, qëfar të shtynë, sepse ku ke një stimul financiar, ndoshta dhe pra të pjesë monetarë që dhe marsh, do garosh. Ku ke edhe në bështetje, temi, ku është palati sportit i temi bushur, edhe për ego së do fitoj sepse kam një palati sportit që më ndjek. Ju që fa është tynë që e thate kishit pasion që e vogël, por pasioni është pasion, ndo njëherë dhe letë dhe në të pasioni, ku s'ke mbështetje dhe s'ke një temi motiv. Gjitha këto i lemi janë, kur me nova se i pjesën tjetër tjetës, qa do bosh, qa në synimi ke, qa të ka dhënë zoti për shembull, ty të ka dhënë gazetar, mua ka dhënë sportist. Po çfarë çfarë do rini me këtë sport ndërsa s'keni? Po nuk pretendojmë thjesht Shqipërinë. Nuk i dihet tjetës, mund të mblej ekipin Gjermanisë, zejm. Ti e shikon vetëm domosdoshmë si një sportist profesionist. Si profesionist edhe tenton dhe ke pikëshënimin të jashtë, domthonë po pikëshënim shumë lart, jo thjesht tek objektivat me Ardit Boriçën janë të qarta, më fjalë, ne shpresojmë që të sjellim një medalje qoftë kampionat evropian, qoftë kampionat botror. Po. Dhe pastaj të kalojmë në profesionizëm, aty dhe sporti boksit profesionist është dhe biznes. Siç e dim që po besoj ndryshon shumë nga, besoj ndryshon shumë. Ka ndryshim me boksin amator. Boksin amator. Ndryshimi është dhe në programin e stërvitjes, sepse ndryshon se ne kemi 3 rande nga 3 minuta, që do të thotë stërvitimi për një vit ose dhe më shumë, duhet të shkarkojmë gjithçka për 3 rande. Kurse profesionisti ndryshon sepse kanë 12 rande, intensiteti duhet të jetë më i ulët, edhe i stërvitshmërisë, edhe gjatë randit nuk duhet të punojmë intensitet maksimal sepse lodhen, edhe nuk arrin dot.
Ndërkohë, përveç këtyre janë edhe stërvitja, kemi mënyrë të ushqyerit, janë shumë faktorë që ndikojnë pastaj. Po. Sepse është një ndryshim, themi, nga kësimi faqe komplet nga... Jo, do një program komplet ndryshe pastaj, të stërvitë shumërisë. Sa sportistë, apo më saktë, sa janë mundësitë e këtyre bokseve të dursit që t'jenë kada në fazën e... Për të shëndruar në profesionist. Edhe shëndrimin profesionist është ndoshta pjesa me letë në kuptimin teknik, sepse, si se përmendi dhe kolegu, nuk janë gjërat pa njore. Pra për ne trenerët, tjesht duhet të ndryshojnë. I kam fjallë për sportistët, sa janë të gatshëm dhe e përballojnë dosë. Jo, kemi disa që mund të përballojnë. Problemi është se boksi profesionist është një kapitull më vete, ku gjërat janë paka shumë të logaritura, janë biznes, duhet një menaxher i duhur, nuk është vetëm çështja aftësish. Pra realisht, le të themi, rivaliteti është më i fortë në boksin amator sesa në atë profesionist. Në boks profesionist janë gjërat shumë të lezueshme. Nga momenti që ti do kalosh. Dihet dhe këtë kundërshtar. Që të shkosh aty, duhet, më i aftë në një farë mënyre, duhet menaxheri sesa vetë sportist. Sepse janë, siç ndodh, në shumë ndeshje më shumë bëhet luftë, themi, verbale dhe mediatike sa ajo që zhvillohet në ringun. Po, sidomos për specialistat që e shikojnë, mjafton të shikosh dy raundet e para ti ke kuptuar kush do fitojë në fund, sepse nivelet janë tilla, janë të pakta ndeshjet ku rivaliteti është më të vërtet surprizues. Pra, pjesa e profesionizmit, unë do të thosha është më lehtë, është mënyra se si do shkosh aty, si do shitesh, pra do shkosh si një kampion, apo do shkosh si një anonim. Nëse shkon si një anonim, shanset janë të pakta. Nëse shkon si dikush, pra ke një emër, atëherë me një shanset rritet. Megjithatë, mua nuk do më pëlqen të diskutonim pjesën e profesionizmit, për faktin se nuk futet tek pjesa e sportit olimpik. Unë besoj që shumë e rëndësishme talentët të synojnë lojrat olimpike, ato që e shikon gjithë bota. Pra, edhe talentët tanë janë të orientuar... Shmajës dhe lojë sporti është. Që jenë të orientuar drejt lojrave olimpike, pra maksimumi të arritë atje. Ne pak më parë përmendëm problemet, me gjitha të nuk dua të lje të besoj që ne jemi të varur prej problemeve. Akoma dhe atyre kemi bërë ato planet tona, me qunat kemi vendosur objektiva shumë të larta, jo vetëm me arditin, po dhe me emrat e tjerë që përmendëm pak më parë, kemi vendosur që të bëjmë maksimumin për të arritur medaljen ndërkombëtare. Pastaj pjesa e profesionizmit, unë besoj do jetë gjëja më e thjeshtë. Siç tham, planet janë në vijim, akoma dhe këto problemet që na dalin përpara gjithmonë mundohemi të zgjidhim. Ne thjesht, domethënë, i shikojmë problemet dhe pastaj vendosim se si do t'i kalojmë. Nuk është se ato do na demoralizojnë. Për fat keq, kemi edhe firo rrugës. Prandaj dhe thrasim këtë që duhet dikush të ndihmojë. Kur themi firo, janë shumë sportistë që me atë ëndrrën e profesionizmit largohen. Tek ne kjo ka qenë një plagë e madhe. Këto ditë që po flasim, një kampion do iki te Utës, do i largohet. Pikërisht prej kësaj. Largohet nga ekipi te Utës apo për këtë arsye? Largohet nga boksi. Le të themi kështu, me ëndrrën se do shkojë në boks profesionist. Aty gjërat janë shumë ndryshe, unë personalisht e njoha të botë, di se si do funksionoj, por nuk mund të thuash një talent e një fëmije që po shkon në rrugë të... Nuk mund të thuash, i a thua, por nuk mund të abindësh që nuk i këtë kështu. Kjo është realiteti shqiptarë, për fatë keqë. Ja, jë vëtëm i këti sport, në faktën është në... është fakt, është më në shumë sport e ndodhë shumë. E garon, merë medalje, merë një kupë, mbetë është brenda qytetit, brenda të një kufirë të shqiptarë. Dhe nëse merë pjesë në turne, janë turne në këmëtarë, në të mirë të Shqiptarët, Macedonisë, Kosovës, apo dhe të Malit Zi. Që janë më shumë turne të cilët, pavërsisht asaj egës personale që ka arritu në trofe, ngellit pa aty nuk është arritë të temi që vëdhe për klubin. A ditë, e tha që ke prespekt, do më saktë, ëndërron të jesh një profesionist, ëndërron të kesh arritje dhe të shkosh në temi edhe ndoshta dhe në turne ndërkombëtare të marrësh medalje. Përmendët Tyson si, themi, si idhën, por në vitet e fundit, kush është boksieri i cili, themi, ka pëlqyer më shumë dhe do të ngjash? Në vitet e fundit kanë filluar vetëm të shtohen boksierët, janë si peshës 60 kg është Lomachenko, Vasil Lomachenko, është pesha 70 kg Gennady Golovkin, Alvarez Carnelo, janë shumë, po
ne pretendem të jemi një prej atynësh. Sa i dëshuruar jemi edhe me këtë sport, sa ndjekemi edhe në media, në gatë që kanë? Unë pëthuj se gjithë, vetëm gjumi që më da nga këtë sport. Vrapim mëngjesit, stërvitja mëngjesit, mërëjmë shkollën prap nga ora 6 deri në orën 9 darkës, jemi pon stërvitje, vetëm gjithë dita më shkon boks. Gjithë dita nja kemi përgështu boksit. E kemi fillim probleme familje, por pjesa shoqërisë dhe atyra që të temi ambient që ju rrethojnë. Jo, duke qenë se përveç asaj, përveç medaljeve, titujve, shohim sistemi si boksier, apo është edhe ajo, më të shkoj që thamë, ku do shkosh, çfarë do bësh? Kjo është e kundërta, se tashi në rrugë të njohin, të kanë pa ose kanë lexuar gazetat, dhe thjesht një respekt shumë i veçantë për ty. Si besojnë vetë. Si në shkollë, si në rrugë, në çdo cep je respektuar. Dhe në shkollë e kanë Michel krenaria e shkollës. Është dhe foto që e kanë drejtoria e shkollës. Po, po. E ka vënë këtë korridor, e ke zgjuar. Ne jeton. Pas tyre tre titujve, le të mos harrojmë që boksierët kanë një status të veçantë, të paktën boksierët e ekipit ton, po edhe më gjerë. Ndonë se shifet si një sport agresiv, shumë rallë mund të shikosh një boksier që të cilët mënyrë agresive. Pra, përveç se sport, janë dhe njerëz shumë të edukuar, shumë të urtë, të respektushëm, në disa rastet, pse jo edhe në zonës shumë të mirë. Nëse jam në djenje dhe kam kontaktuar me disa premësuz dhe tarditi është dhe një zonës i mirë. Nuk bolor. Po themi, do më dhe që në shdo lënd do marrë 10-ta, pasi edhe programi i ti është kaq i ngjeshur, por flasim për një nxënës të disiplinuar, të edukuar që duan të gjithë realisht. Ato talent nuk është stepi, nuk është se ushtroni boksin jashtë të ringut apo. Jo, jashtë të ringut s'të intereson askush, se nuk ke fuqi më çdo moment vetëm boks në palestrën edhe nuk të intereson pjesa tjetër. Nuk jave veshin. I kisha në sensin që boksin ështëroni vetëm në ring. Po, vetëm ring, vetëm ring. Nuk është problem me jashtë ringë, dhe se ta dhe presor, janë përveç se janë sportisti dhe duke si sporti dhunëshëm, është dhe sporti cili këta njëz janë të edukuar dhe nuk është se ka është e filozofia, janë boksier dhe këtë do bëjnë shërë, do këtë. Zagonisht është e kundë. Kjo në duket për ullje, ja, unë jam sportist, t'jabi shemull keq për tjerët. Kjo është dhe investim i fjallë i shumë viteve. Ekipi të utës, ne nuk zakonisht i ndjekëm dhe sportistët vetë në përshkolla, si që të përmeni dhe profesori, kena kontakte me mësuesit kujdestar. Dhe ne, nëse marrim vesh që dikush është zi, dikush është zi jashtë palestrës, ka ushtruar sportin e boksit ose është zi zhgrim në ngushta, ne jo që i do bëjmë, po nuk i pranojmë në palestrë. Ka penalizime shumë serioze. Nga kushtet e para, sjellja e mirë jashtë palestrës, është nga kushtet kryesore, pasi do përfaqësojnë edhe vetë ekipin. Po, kështu që. Nga se tilla përfaqëson ekipin, përfaqëson temi qytetin, përfaqëson dhe kombëtarin. Madje në këtë pikë do thoshte që Arditi është rasti tipik për të marrë shembull, sepse kur ka ardhur në palestrë ka qenë një djalë çamarok, madje ishte edhe çik i çuditshëm se ishte një shumë i vogël, por me një zë po thuaj se bariton kështu, do thuash nga del ky zë, që me sa i morëm vesh në atë kohë zihej shpesh, pra donte diku të shkarkonte atë energjinë vet ose të tregonte që mund të dominoj me trupa më të mëdhenj sepse ka qenë i shkurtër të moshën. Ndërsa sot është shembull për të gjithë. Pra sporti boksi nuk i vleti vetëm për të stërvitur, për të qenë i fortë, po edhe për të qenë me më shumë vetë besim, më i realizuar, më i edukuar. Ku është kampionati apo aktiviteti i jashtëm më i afërt që ka dëmë të po, në është pjesëmarrës të UTA? Pjesëmarrës të UTA është në aktivitetin me datë 8 tetor të shenë nisimi në Prizren. Kemi një aktivitet i turnej atje që marim pjesë rrët 4 shtete që janë të shtetë afër, Maqedonia, Malizi, Kosova, Shqipëria. Ne marim pjesë si klub të UTA. Marim pjesë me 4 sportistë, shpesh se ndali mirë. Pas e me datë 25 tetor, kemi edhe kampionatin kombëtar për të rritur, që janë vodhë objektivat qarta, që me kësa herën e marim pjesë me 7 sportista, me 2 kampionat që i kena 29 dhe 52,
dhe me disa sportistë të tjerë që janë kampiona u 18. 7 sportistë në 10 kategori që do të thotë shtrirja është mjaftë. 49, 52 kg, 60 kg, 64 kg, 69 kg, edhe 81 kg. Ku keni turnejën ndërkombëtar? Turne më sakt apo kampionate i studioni apo është në çose gjithmonë janë në hapësira ata po mundësit për të parë kundërshtar për të studiuar. Pasi shkosh në domën përballesh të bie shorti me pa. Një sportist që as nuk e njeh dhe është pak problem themi në mënyrë se si do reagosh, do si do sjellesh, si do presh apo do sulmosh në fillim të garës. Kjo është edhe një teknikë e trajnerit, ndërkohë që ne zakonisht programet vjetore i kemi edhe me ndeshje miqësore. Zakonisht ne shkojmë në çdo qytet, bëjmë ndeshje miqësore ekipore dhe kundërshtarët e realisht më të fort, ne edhe mundohemi të evitojmë, por mundohemi edhe të thyem që dalit e uta në vend të dytë. Ndoshta edhe ku kemi ndeshje miqësore përballë me rivalë më të fortë dhe humbit mos i trembin apo edhe themi i tërheq sportistët. Jo, në momenti që janë sportistë, tashmë që kanë marrë rrugën, mundet të mbasin në shpjese e procedurës e të mësuarit, ma dhje një shprejë është për të mësuar mëson nga humbjet, nuk mëson nga fitoret. Nga fitoret merë kënajsi, por realisht për të mësuar mëson nga humbjet. Dhe kemi dhe raste konkrete në palestrë, që për shembull 10 ditë para aktivitetit, kanë bërë një ndeshje stërvitore, sparingi që e ne, dhe kanë humbur, dhe pikërisht nga kjo kemi nxjerrë mësime dhe pastaj kemi arritur suksesin. Do më thënë kemi arritur të korrigjojmë ato gabimet, sepse çdo humbje vjen për një arsye, nuk është e rastësishme. Kështë ditë, cili ka qenë fitoria që më banë më shumë, por edhe ndoshe edhe humbje të cilit ka dhemë pak më shumë? Fitorët i kam shumë, i kam rallësi. Kurse humbjen vetëm një kam që kam kampionatin botëror. Ajo ka qenë në prej ku dhe më realizoj pak, po me trajnerët e mi unë kam shku vetëm në rritje. Edhe se ishte një vit vetëm pun, edhe kur në erdhe ajo humja, se ishte sa dolëm nga Veza, hollëm hapin e parë që dolëm jashtë shtetit, që mora pjesë kampionatin botëror, edhe në Ameriku. Nga se ndohë kjo, ndoshta mos angazhimi, marja, apo rivali më e fort, apo ndoshta dhe themi ajo emocioni i hes parë në kampionat. Emocioni i garës, hutorë, se s'ke parë në herë, është gjitha nga pak dikajnë. Unë do të thosha mungesa e përvojës. Realisht në atë ndeshje, arditje nisi mjaft bukur, me goditje të fort, me pikët e para që i e dominoi, pastaj kundërshtari që kishte një përvojë mjaft të madhe, pastaj ishte nga një vend aziatik dhe aty të ish bashkimit sovjetik, Kirgistani. Ata i kanë aktivitetet shumë shumë të ngjeshme. Dhe sport popullor. E kanë shumë popullor sportin dhe ai me përvojën e vetë filloi të tërhiqej, le të themi, filloi të menaxhonte pak atë entuziazmin sepse arditi po e kërkonte fitoren me çdo kusht, mirë po kjo i kthej edhe në bumerang, le të themi, në minus, pasi aty bënte gabimet e veta. Pra, realisht arditi e kishte mundësinë e fitores, e ndoqi fitoren deri në fund. Unë besoj se vetëm mungesa e përvojës ishte ajo që i kushtoi ecurin më të mirë. Sa punohet me përveç pjesës fizike në anën psikologjike me sportistë? Sa punohet? Jo vetëm palestër, ne zakonisht punojmë edhe nga ana psikologjike dhe nga ana morale. Ne në ditë zakonisht stërvitim edhe dy herë në ditë. E lëmë në periudhat e garave se ndahet stërvitja, ndahet në katër faza. Pra ne s'po jepsh përgjigjen sakt, ndahet në katër faza. Në fazën e fundit që mund të flasim, në fazën e garës, ne sportisti zakonisht do të bëjë vrapin e mëngjesit, stërvitjen palestër nga ora 10 deri në 11:30, që është stërvitje me shkollë boksi, me ushtrime, thes, sparing me partnerin lartënërim dhe stërvitje mazditës që shkon në orën 6 dhe në orën 8, rreth 2 orë. Sportisti cilësor i rangut Ardit Buriçit para kampionatit duhet të stërvitet rreth 4 orë në ditë. Megjithatë, për ta plotësuar pak, domethënë përgatitja psikologjike tek ne është pothuajse në çdo seancë, pra
përveç anës fizike, vazhdimisht i këshillojmë, qoftë nga ana taktike, qoftë nga nxitja, le të themi kështu. Kuptohet që në fazat ndryshme, përqindja e kësaj dhe anës kush mbizotron fizike apo psikologjike janë të ndryshme, por që realisht preket për ditë. Nëse do jetë mundësia më vonë për të treguar disa foto, akoma dhe me fëmijët që janë realisht në hapat e parë, ne kemi vazhdimisht në domthonim mbledhim, i këshillojmë, i nxisim, ndonjëherë frenojmë sepse edhe nxitja e tepërt mund të kalojë. Është edhe mosha e cila do të ka shumë nevojë në fakt për këshill edhe për themi tim bash edhe të lidhur, po edhe mos të heqë shumë, se janë siç është shpreha të ri që mos e kuptoj shpreha. A dit, duke qenë se themi në e përmendin profesor që në periudhë gash ka një stërvitje intensive dhe janë goxha themi rreth 3-4 orë në ditë. Sa të pengon aktivitet pjesën tjetër të jetës, ku din në shkollën, me çoftë ku din bësh një punë tjetër për aktivitet tjetër përveç të sportit. Ne para aktivitetit çdo gjë ja përkushtojmë sportit. Në shkollë profesorin ajo studikon mund të marrë ke federata mund të marrë justifikim për shkollën. Pjesën tjetër do t'ja lëm sportit regjimin. Pjesën mungesave, po pjesa që ngjelesh mbrapa me mësimet. Mësimet kam mësuesi që do e kuptojnë këtë. Se është në fakt për të përtesha ka se është realisht gja, për kuqe me të ngullim këmbë dhe këtu dhe të rekuperojnë. Si stash në fillim, arditi nuk hynë tek nxënës të dobut, kuptohet që kjo e ka frenuar pak pjesa në boks, por që asë njëherë nuk e shikojmë si sekondare, le të themi kështu, pasi kuptohet që jeta është e gjatë, edhe për vetë formimi si sportist shkolla shumë e rëndësishme, prandaj dhe ngullim këmë që vazhdimisht rezultatet jenë sa më pozitive. Theksoj sa më pozitive, sepse nuk mund presim që kur vjen një fëmijë për të stërvitur tek ne dhe ai në shkollë është me, le të themi, me pesa, pa pritur të bëhet i dhjetës. Por kuptohet që mos të ulet nga i... Kjo ngellet për të theksu pak. Arditi është një nga shemut, nga fëmijë që ne në palesë i kena paskërku dhe diplomën. Gjdo vit Arditi ku meron dhe shkollën, dërzo dhe diplomën ke... Listën e notave për të fare qërinë. Si? Mos falsifikoj e që? Jo, si që si të falsifikoj. E për të tërëm shumë kolare, meshim telefonën nga shkolla, ose dhe shkoshen vetë mbjede i primesh. E këta, është në fakt është përveç është edhe përkujdese përveç pjesës sportit dhe jashtë, si që thatë, jashtë... Nëse do shikonim vetëm ngushtësisht nga ana fizike dhe nga ana sportive, atëherë formimi do ishte i mangët. Pra dhe pritshmëritë në të ardhmen do ishin të mangët. Pra duke qenë se edhe minutazhet po vjen fundi, doja ndoshta një apel, një kërkesë nga secili për ju shoqës për organet të themi kompetente sa për këtë boksit, drejtorive përkatëse apo edhe dhe është ndërën donatori për të mështetë këto sportistë. Ate... Mund të filloj profesor Jani? Në fakt, unë jam pak më... Orator? Le të themi këshu, jam bërë dhe një zë në përgjësi edhe brënda federatës edhe në ambjente sportive që vazhdimisht le të themi këshu theksoj ato të metat edhe kërkesat. Kërkesat në realitetin shqiptarë mund të jenë pa fund. Unë do ritheksoj atë që thash. Pak më parë, ndihma për ne më e madhja do të ishte kjo, dhënia mundësisë që të kemi mundësi të ndeshim këta sportistë në arenën ndërkombëtare, qoftë me evente dhe turne ku shpenzimet janë më të pakta, pra në këto turnet miqësorë, qoftë edhe në kampionatet evropiane apo botërore. Në këtë drejtim besoj se mund të ndihmojnë nga pak të gjithë, duke nisur që nga biznesmenet vendorë, duke nisur nga institucionet vendore dhe ato më të larta. Dhe temi këtu që ne për pjekin e pare kemi bërë vetë, për kampionatin evropian që sunoni me Albion Lazimin, dhe temi këshu gjysme në shumës e kishim grumbulluar vetë, bashkë me kolegun, që gjysme e shumës si po flasim ishte rreth 1000 euro, por sigurisht që nuk mund mblidhim gjysme në tjetër, që duaj, por sepse që të shosh një sportist jashtë, nëse nuk është e programuar nga federata, i bie që ti duhet investosh për dy, për sportistin dhe për trenerin. E aty bëhet pak e pa mundur, le të themi. A di duke qenë si e dhe tani
E problemet që kanë investuar ndoshta prindit, familja, ndoshta edhe të njerët, kënë dojnë kërkes për mbështetje, për kraje, pasi këto titulli nuk janë pak pozitiv. Këto fjalë që tha për Sorjanin, këto kisha dhe unë dëshirë që federata jonë të gjonte. Pjesën tjetër, do kena mundësi të regulojmë si trajnerët, si familja, po thjeshtë marrja pjesë në aktivitet është pak më vështirë, për psiana financiare. Përsa, dhe si që fatë është edhe një pengesë gojëja e madhe, kjo pjesë. Me qënë se arditi është i ri dhe emocionet bëndë vetën, jam i bindu që ka ruar përmëndit i shka dhe dua unë ndje për detyrë ta përmënd. Në rastin e arditit, familja ka ndihmuar shumë, dhe kur them familja është një person shumë i veçantë që e ka ndihmuar fuqimisht, i vllai, i madhi, Ermiri, ne me shaka i themi edhe menaxheri, sepse për çdo aktivitet, le themi, që është brenda mundësive të tij, ai është vllai i madh, po pikërisht. Edhe përshëndesim se ka pasi problem kom, ka bërë operacion komën në ti. Problem për të përmendur kjo se ishte edhe në kampionat, ka marrë leje nga spitali i Durrësit, ka dalë atë ditë, e kanë sjellë shokun. Ka pasur vesh, si ka pasur vaje. Është tifozi numër 1 i tij, domethënë dhe mbështet sekuresor. Tifozi menaxher. Po të ishin disa të tillë, besoj se edhe çuna do ishin më. Atë sukseset. Duke dashur edhe duke falendruar për pjesëmarrjen në emision, dhe uroj që në emisionin e ardhshëm të kemi më shumë titull, më shumë kupa dhe ndoshta edhe një ndërkombëtare. Duke qenë se edhe kampionatet janë, si thatë, do të kemi disa turne. Te Liçërkuzve dhe kemi ndoshta edhe organet kompetente i kërkojmë dhe i bëjmë kërkesë të mbështesin këto sportistë, pasi realisht posjellin titull është një sport i cili ndoshta nga shumë nga ne nuk është se i di se çfarë titullsh janë marrë, por që është detyra jonë, është detyra e gjithë duke t'i promovojmë këto sportistë. Natën e mirë dhe mirëpafshim në emisionin e ardhshëm.